Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Jemi së bashku në Sens. Të ritakohemi në ekranin e Report Televizion. Do të nisim puntatën e ditës së sotme, ku jo vetëm do të kemi pak nostalgji, por do të kemi edhe muzikë. Atë muzikën e dashur që i prek të gjithë, pavarësisht se nga vim, pavarësisht moshës që kemi, kur bëhet fjalë për muzikën popullore edhe jo vetëm, por më tepër për një grup të shkëlqyer të cilët vazhdojnë edhe mbajnë fort emrin e tyre, të gjithë çohemi në këmbë dhe kërcejmë. Dhe në fakt kjo është e çuditshme e kësaj lloje muzike, që të gjithë e kemi tonë. Të gjithë e këndojmë, veshin na është mësuar, i dëgjojmë kudo në për evente etj. Edhe nëse nuk i kemi fizikisht këngët e tyre, do të jenë pa diskutim pjesë e një feste apo e një mbrëmjeje. Ndaj un kam kënaqësinë sot të kem në studio Djem të Vjosës, po i quaj kështu, e më pas t'i prezantoj edhe me ta. Së pari mirë se erdhët. Përshëndetje. Shumë si kënaqur që kemi këtu. Esenc është gjithë emisioni juaj. Faleminderit. Ti prezantoj pak për publikun edhe pse ju një Alkeza jemi mirë se erdhe edhe një herë në studio dhe jam shumë e kënaqur realisht të kem këtu. M'duket se kam vitet që të njoh, ndoshta ky është efekti i artistëve që kanë një karrierë shumë të gjatë. Ekranit, po. Aha. Ju prezantoj me Lorenz Çuni, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Dhe me Arviol Kasemi. Përshëndetje. Çuna. E bëra që e bëra gabim mbiemrin dhe po e pyesja me jo apo me jo në fund e ndrova fare. Alkeza, do doja ta nisim bashkë bisedën. Si ai që në një farë mënyrë në një grup e identifikon, sepse publiku është mësuar edhe me zërin edhe me figurën tënde. Për të kthyer vite e pas në kohë, për të kujtuar Djemt e Vjosës, se si janë formuar edhe se si ndër vite kanë mbërritur këtu, në çfarë viti do të ndalonim? Tash Djemt e Vjosës, fillimet e para i kanë rreth viteve 99-2000. Nga që herët, do të thënë. Kemi qenë bashkë me Lenci, me Çunat. Atëherë nuk kishim emër, punonim bashkë, por nuk kishim emrin. Edhe, do më thënë, të gjithë që na dinin që këndonim mirë, na menim për dasma, për pa emrin. Pastaj, kur filluan që duhet të vazhdojmë të bënim një karierë, një emër të identifikoheshim, pastaj vum emrin Djemt e Vjosës, duke ju mbështetur, sepse ne jemi nga Memalia, unë dhe kolegu im, me mëritur bashkë, kemi qenë shok lagje, në një pallat, do më thënë, ndarë në një lagje. Vetë një rrugë e vogël na ndante, ka balkoni bëheshim me dorë. Dhe i mrit Vjosë, dhe Vjosa ishte identifikimi jon. Ne jemi larë në Vjosë, jemi rritur në Vjosë. Vjosa është mbi emri jon. Kështu që s'ka se si të mos i shoqëronte. Nuk ka qenë vështirë besoj për t'i vendosur emrin. Është vështirë në kuptimin që ne natyrshëm. Jo, erdhi natyrshëm sepse ne diskutuam, jo kështu po ashtu, po na u bë domethënë Djemt e Vjosës, duke menduar se ishin djemtë detit, unë i kam pas shumë ëndër atë këngëtar atë grup. Dhe merri kështu vetëtim si Djemt e Vjosës dhe vazhdojmë me Djemt e Vjosës. Do me thënë, ju jeni rritur edhe me këtë muzikë i bje, sepse është pa mundur që mos ketë një në familje që të paktën të këndoj ashtu në mënyrë amatore. Përveç se kemi trashëgimi, do me thënë, të parët tanë e kam filluar vite për para, u rritëm kuptimin që edhe bëm shkollën, pastaj muzika popullore së nasë ndarë, do me thënë, thjesht e kishim fillimisht si hobi, do më dhënë, se nuk është, është pak e vështirë të luar shi e vogët muzikë populore, por duke u rritur pastaj me shkëmbim kulturor, me Alketin, me këngëtar tjerë të Tepelenës, prapë, arritëm një farë niveli që... Do më thënë, ju e keni nisur në Tepelen, i vazhdojnë të jetonit aty, kështu ka filluar, jo, apo kishit ardhur në Tiranë? Unë ka marrë... Jo, Lenci është lindur dhe rritur në Tiranë. Po, frekuentuar shumë shpesh. Lenci vinte sepse ka gjithë njerëzin Tepelen. Lenci është nga Tepelena. Është një familje me trashëgimi të madhe, kulturore, artistike. Gjaxha ishte klarinetist shumë i mirë, ka qenë me emër në kohën e vet, Arçilia Çunaj. Babai i vet ka qenë pothuajse gjithë jetën drejtuesi i ansamblit të Tirana, ansamblit shtetit. Ka bërë epokë në ansamblin shtetit me grupin e valleve, kanë vizituar gjithë botën, kanë marrë medalje, kupa. Domethënë është një, domethënë jemi gjetur ai kur thon ti puj zoti bash të gjitha. Vërtet. Arjol t'je më vonë, besoj. Arjol ishë më i riu në pjesë marja, do? Më quni, më qenë të vjosës. Kur je bashkuar? Kështu zyrtarisht. Zyrtarisht. Kam gati një 5 muaj me Alketin, diska e tjilë, mos më shumë, më pak, nuk e di. Më ka ardhur një ftesë nga Alketin, me thonë drejten, dhe me u bashku grupit. Ishte kënaqësi dhe për mua, sepse Djemt e Vjosës, dhe më thënë, edhe brezi him i ka dëgjuar shumë ato këngë, në pëthuaj se në gjdo dasëm ose në gjdo ambient, e event familjar, janë kënduar ato këngë,
Edhe pse jo, ishte kënaqësi për mua në bashku grupit. Si të duket si eksperiencë, apo çdo thuash ti në sytë të tyre? Eksperiencë. Unë u bëra dhe vite në fakt që merrem me këtë punë, që e kam dhe trashëgimi nga babai. Edhe për pjesën e eksperiencës, nuk... Shiko, jam, kur punoj me djem të mirë, eksperienca shijohet edhe më mirë. Ka kënaqësinë e vetë, me çunat unë kaloj shumë bukur, eksperiencë shumë e mirë. Do me thëmë pashion, kur e ke nisur, thej që e ke edhe ti trashëgimi familjare? Shumë herët, në fakt, në moshën 15 vjeçare, diku 15-16 vjetë kam që ushtroj këtë profesion. Kam trashëgimi nga babaj, edhe ai po njësoj tasjeris ka qënë. Ne me origjinë, si, jo si... Mos të rëgurë, më më lirë, që jo më. Po, kote fundit më kanë bërë edhe mua të gjithë nga te Belena, po që... Por që unë me origjinë jam po gradecar. Aha, e mirë. Unë Tiranë jam njohur me trunat edhe... Okej, nuk është se je shumë largë. Me gjitha të këndë duaja dëgjojmë kudo, në veri, Shqipëri e mesme, në ju, kjo e bënd të veçantë këtë repertorin tuaj, ka ishtë madhë. Që ba të mundi asë vetë të dini sa kënë keni, ja? Ka t'ju pyës? Jo, i kam parë diçkat e 23 ose maksimumit e 50. Të bëra me klipë osu? Nga grupi, po. Shumit sa më bërë klipë, tre albumet e para më bërë klipë. Ka dhe shumë këngë që unë ku mbajmë në tekstin, që i kam bërë vetë, më atënë. Ja ku pusë një kotë kur së më kujtuan, po... Del një situata. Së mbajmë në gjitha. Nuk mbajmë vërtet. E në faktum, po shikoja, edhe disa nga këngë të tuaja, nuk e dinë se është e vërtet, po viti 2012 ka bërë namin me prodhime videoklipesh. Jam po thuaj se çdo muaj, i gjithë viti 2012 ka nga një titull të ri të lançuar me videoklip. Nuk di nëse ka qenë ky viti më i suksesshëm apo është pasuar edhe me të tjerë. Viti 2012 do të ketë albumi i dytë. Aha. Dhe ne kemi bërë të gjitha këngët klipe. Po. Të 10 këngët janë bërë të 10 klipe. Sa kjo zgjedhje? Se të mendosh 10 këngë, 10 klipe brenda një viti, kosto. Apo ishte koha që kishte jo, ishte, atëherë ishte kishte të ardhur, kishte produksionet paguanin. Nuk është tashti kriza, atëre që të shime disqe me kaseta, nuk është tashti që ne të presim të nga pikojnë një pik lek nga YouTube-i, atëre vinte produksioni, bënim kontratat, të bëjmë këto, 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 dhe i rejim kërkesen që, dhe më thërë, kur bëjmë albumin, të paguajmë për albumin dhe tek ne ke video në falas, sepse atëre që të shime videot, dhe DVD-t. Kontrata e mbulonte dhe të shpërgjimat. E mbulonte dhe gjitha gjërat, ata bënin klipet, jo të gjitha klipet bëheshin me fabul. Por që jepi mundësia që të shfaqim në televizionet muzikore. Ate ishin antenat në për qytetet vogla, televizionet lokale, dhe i menisit që DVD-a dhe transmetonin digita, më kuptuan? Që ishte bërë zakon ato ko? Tanis. Tani është e vështirë. Ta që nëmi bërën vetë, digita shpenzime qërë duhet qërë duhet. Do flasim edhe për këto. Andjekim një kolash me disa prej këngëve që e vështirë të zjedhësh më të mirat, sepse janë shumë, por thjesht për të larguar pak e studio, e naturisht tam do të kemi edhe muzik, do të kemi edhe muzik të kënduar këtu, po ndërko, një kolash e shkurtër me videoklipe, na shkëpu tani nga biseda. Jemi sërish në studio, Alketi nuk ndryshon fare. Do me thëmë vetëm cilësia e figurës e bënd të daloj klipi nësë është i vjetër, apo është më hiri, ti e po njësaj. Qëfar e ndjësje tjep kur ishe? Se kam përshqipje në gjdo klip ka një moment, ka një pjesë mirë të këngve i ke shkruar vetë, the pak më parë që ndoshta edhe i harroj, a i shumë i realizuar edhe a i që ko ka kaluar nga fillimi i këngëve të para. Është nostalgji, nostalgji e bukur. Atë, ku po transmitoshin klipet, po flisni me Lencin. Sa e bukur kjo vjeshtje, sa e bukur kjo, sa e bukur ajo. Nostalgji e bukur. Është një jetë, nuk është pak, e? Absolutisht, shumë. Po thuaj se po ven gati 20 vjetë, edhe është gjysmë që të rëqreku jetës. Shumë, shumë. Dhe do vazhdojmë. Dhe jetë artistike gogja aktive, duhet të thënë. Shumë. Ju nuk keni patur në një shkoputje, a, Lorenz? Shkoputje... Vogë, da. O, heqim periudhën e pandemisë. Vetëm maja pandemisë, sepse ne nuk im shkuputur. Po, thuaj se jemi, vazhdojmë të jemi në punë, lasëm koncertet gjërat, që vazhdojmë të jenë akoma. Normalisht, bashkëpunime edhe me këngëtarë tjerë, kemi Alketi më të marrë një instrumentist tjetër për momentin. Nuk kemi aq fanatik sa ishim dikur, që për shembull, mua më është bërë ftesa për Amerikë nga të parët fare, dhe unë nuk shkoja pa çunat. O do vi të katërt, o do vi asnjëri. Dhe nuk vajta. Që ndërkohë, në këtë mënyrë mund të prishje edhe shumë ftesa, se ju të gjithë janë të hapur për të pranuar një grup. Nuk, tani për shembull, jemi bërë
më tolerant shkojmë, vim, marim, ndrojmë, sepse... Edhe si mas tregu normal, sepse edhe tregu është... Ma, ate ishim më të lidhër, biles, e këshim shumë të vështirë, shumë më tikte njërë lenci, se ishim e asamlin atere, të mejmë dikë tjetër, ne të shojnë toshim totalisht, se meshim vesh me sy. Pjesa repertorit... Më dhe repertorit, donacionet, gjërat, edhe ishim, keme qënë shumë fanatik, me mua grindeshe po të luaj një notë gabim, ose, më dhe po mos isha që duhet të karakterin lenci, apo niku, apo kush nga çmuar. Tash është më thjesht, jemi bërë më tolerant, sepse gjërat evoluojnë, vazhdojnë, zhvillohen në mënyrën e vet, domethënë. Jo, po, është një formë mirë alternative sepse në fund fundit secili ka atë karrierën e vet dhe pastaj axhendon e përbashkët e keni të përbashkët. Fundja sa më shumë punë të ketë, më mirë është për ju. Është për ju se. Është biznes në fund, është lek, kështu që madomendja ju këto keni prioritet. Është një gjysmë, po themi, sepse më shumë se gjysma ta pranojmë është pasion, domethënë. Pasioni. Po. Më shumë se gjysma është pasioni. Jo, pasioni është i pari, njërë pastaj atë tjera vinë nga mbrapa se po s'ke pasion nuk mund të luash muzikë. Nuk mund të luash. Do me thënë, nëse lenë si ti heqë klarinetën, një vitë, sigurohet që kjo do smuret. Në kuptimin e mirë fjalës. Të më lësh mua pa kënduar, në kuptimin që ndoshta me kitar, ndoshta në makinë, ndoshta më thosh orkestër. Ke kontakt me muzikën, domethënë. Duhet të më jepë, duhet më jepni qetësuesin ta mund të kokës. Se më bëjmë shaka ta bëjmë gjithë sa. Duhet më jepni qetësuesin sepse normalisht nuk mundrim dot. Aha. Arvin, kur bëhesh pjesë e një grupi që ka një traditë të gjatë, një pjesë të këngëve ti ke njohur ndoshta si publik ose pse jo edhe mund të kesh interpretuar me këngëtar të tjerë. Të duhet kohë të përshtatesh apo në pak ditë je gati ku diun për koncert e radhës apo për mbrëmjen e radhës me ta? Duke qenë se i kemi këngët e grupit, i kemi bërë, i kemi interpretuar edhe me këngëtar të tjerë, sepse ishte, si që tha në fillim, që ishte grupi mori një hovë të madhë në atë kohë, dhe gjitha këngët pothuajse, shumica e tyre këngëve, këndoheshin nga të tjerët, edhe duke qenë se unë i kam bërë më përpara ato këngë, si thua, i kam promovuar më përpara me këngëtar të tjerë, nuk e kam edhe shumë të vështirë të përshtatem edhe me grupin. Ne, kuptoj. Kështu që vjen natyrshëm ajo. Vjen natyrshëm, absolutisht. Mund të identifikojmë një këngë e cila mban kulmin e djemve të Vjosës? Shtëpia ka katër këmbar, ka dhe një kulm. Ne nuk mund t'i ndajmë dot. Për mua bë shumë janë kolazhe që kemi pas bërë. Ofi Gjan Babajan, që e mërtivëm djallit o halo, të parë në të abim djallë, të janë kolajë që unë i kam pas zakon bëja shdo vit nga i kolajë. Pa. Dhe që ato këndojnë akoma, ato identifikoheshin. Dikur, kur kalojnë për rrugë dhe akoma, o da jo më thonë akoma në përdojnë. është kënga që kam bërë për këngëtar të Tepelenës, është një këngë që mua më ka ardhë. Pa, më ka ardhë shumë. Nuk e di se si më, dhe më thënë, thotë djali, Niki, ke folë me Zotin o bato, se s'ka mundësi. Është këngë që mua i kam gjithë kolegët, unë jam modest në këtë këngë. I përshëndes të gjithë dhe u vendos te goja vet këngën e tyre. Për shembull, në Paro si them, drita me Pekuli, ja thot Paro goja kënga. Ëh, ose në Moj do Manjut për Ali Pashën. Ylli Bakës i jap titullin e vet, je djalë nga Tepera ki gjakun tonë vena. Domethënë tek ajo këngë nuk e di, po e kam dhënë me shumë zemër. Edhe ka dhënë një këngë që ka ecur goxha. A ke pjesë më të madhe të këngëve të grupit tuaj kush e realizon? Do të thonë si ka ardhur, si ka evoluar me ndryshimin e viteve? Të mburem çikun. Të mburesh. Nuk i kam bërë unë. Nëse s'ka alternativë tjetër. Ne kemi pas gjë të mirë, shikon. Ne kemi pas gjë të mirë sepse edhe bashkimi ka qenë këngëtar shumë talentuar, i mrekullueshëm në zërin e vet. Kur bëheshim për prova në darkë, ose kur bëheshim gati për albumin e ri, ne Baxhi ka qenë një majtofon, një kopjus i kujdesshëm në detaje. E kënduja përshu, lala, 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 ma bëjë si e bërë, lala, jo, do të bëjmë kështu. Janë si, i bëjmë këtë kështu, gjithkosh i bënim bashkë të gjitha gjërat, pasta vëtë qërë studi orkestroja, bëja gati, pasta që mua të hidin gjërat që atë dhe të bënim rrugës. Gjithë mund kemi punuar bashkë. E vështirë të mbajt një grup në këmbë, Enz? Për ne nuk ka qenë e vështirë, ka qenë mirë kuptimi, fillim ajo është kryesorja. Pastaj është dhe kjo fabula që po thoshte Keti që nuk kishim këtë pjesën e normal një udhëheqës për pjesën e xhimit, normal që është pak më shumë.
Por për pjesën e mendimeve të muzikës, kështu domethënë kemi qenë njësoj, u merrte mendimi nga çdo pjesëtar. Nuk ishim fanatik që jo unë e di kështu dhe kështu do bëhet, domethënë kemi pas mirë kuptim. Dhe kjo është kryesoria që të mbahet një grup. Të kesh të diem talentuar në grup është magji. Sepse unë nuk mund të kisha xhelozi nga Lencës se është klientist i mirë. Do të bëj se di unë këtë punë. Po bëj kështu s'ka. Jo. Domethënë mendimi rri e kaq sa piqej dhe bëj mirë, bëj bukur. Prandaj kanë dalë këto kaq simpatike, kaq të bukura, kaq edhe. Plus që ne me bashkimin e meritur që fëmijë buzëvjosës këndonin atë mënyrën tonë darkave, serenata apo gjëra të tilla dhe ishim dhe shok në atë parë dhe pastaj zërat shkonin mirë. Po, po. Dhe çdo gjë vinte ka rjedhur vet. Ne na ka bekuar Zoti të katër grupsi kur siç ta kanë parë të gjithë domethënë. Megjithatë, dalim sërish tek komunikimi. Ajo është shumë e rëndësishme, ë, se në punë ka edhe debate, madje mund të jesh shumë i debatuar, ë. Patjetër, debate ka, por ne kemi pasi gjë që mbas debatit punës mbaronte aty. Mbaronte unë kam, domethënë edhe kur zihesh në punë që ecë mbaron ku diës tu dhe kur mbaron më dakun kam pas punë shumë gjithë. Në thjesht ja lim pjesës teknike. Jo. Mbaronte ishte thjesht momenti i pjesës së dasmës dhe kur mbaron ishim shoku. Po. Por se kjo ka dhe shumë përgjegjësi, ë, se të mendosh që merr përsipër të bësh ditën më të rëndësishme të një familje apo të një çifti. Kështu që ndoshta edhe ky tensioni apo ngritja e zërit her pas here vjen nga dëshira për të bërë maksimumin e se mund t'ja rrëzosh. Ma ka ndodhë një njërë se jam kurioze. Këtë di unë të dështoj në një... Po marrë dasmën si më të dhimë. Jo dështim, s'pa i që janë kështu. Po të ketë gërë që që ndoshta... Që mund një moment nga duart... Jo, vetëm një të tregoj një historit bukur. Më tregoj. Kemi qenë një dasmë në Laç. Te një miku jo. Ju në Laç? Në Laç, po një të Laç. Dhe a i vjen në thotë mua në Laç, i kemë qarë do bëjnë me në Laç, ma. Unë nga përmeti, thaj, kam qënë jam Laç. Edhe gjëras nga për ta përshëndes, Lefterin i mikun tonë, nuk e di, është jeton apo ka ndruar jetë, sepse kam vite që... Dhe që vemi në Laçë, dhe aty ishin dojëllarë nga Laçë, Lefterin nga përmeti. Dhe aty ishin gjithë misë që ne ndishin në përnatë, në për këto lokale që ne performonim. Pa. Më kupton? Pa. Dhe që ne zdinim shumë këngëveri ju, sepse normalisht dinim ato sa për... Kështë i siklet dhe kur kemi maruar në fundit, thash Lefter, në më paf shtu dhe mbushi që mbas 5-6 muaj me mbeni nga Vlora prap në Laç. O, ba, ba. Dhe të mua të Lefteri vajtë, nuk vijet thash në dhe, jam i zë, se nuk mund dinim se bërim dot. Se ishte, ata donin, kam i tida tre kapedan, që ashtë i këngë, e tyre që tre kanë, si që kemi neve për shumë këngë të pelin e përmbit të pelin, atë ishte i këngë shumë buhe që kanë të krajnë në styre. Nuk e dinim dot. Edhe i them nikut, ati i tasishit, vore të majtofonit të kajo gjë, i thashe, neve nuk e këndojmë dot. Mund ta kalosh në mënyrë kështu superfaqësore, ta bësh, po prapë është dialekti, është. Janë shumë gjëra në mes që kuptuat një, kuptuat më falë, se kuptuat një veri jo, nuk do të thotë për supozohet që është live aty. Ti thua është bërë tingin çika aty tani te DJ-i sa u se di këtë këngë. Pa alke të ndërpreva. Apo e mbaro vëllëjë. Jo, ne luajmë live edhe këto gjërat janë çik cikletshme. Po prandaj prapë. Se ndonjëherë thotë ai vëlla s'është kështu. Dhe disi janë popullit u duket çka ka. Ndonjëherë këtë shtu nishim me Arviolin në një dark, te ditëlindje, të dje ku ishim të shtunë në ishim. Po, të shtunë. Dhe unë që ula në tavullin dhe përkëndua një këngë, se mbajmë në qëfarë, Barbaro Basiliko, dhe ndrova tekstin. Po. Kapja gotë se përkrau, jo, së është kështu, thaj, bre gabim. Se ne në njerë i kalojmë shumë si që la vijenë momente dhe... Shë normal. Ma morë mikrofoni ka dura dhe këndu i strofën, se lëshon të strofën botë. Jo, më se gjithë. Me që të kalojnë, apo jo? Po, tjetë se... Herme. Janë dasmat më të vështirat për të marë për sipër? Dhe më thënë, dasëm, një ftesë, një koncert, një ditëlindje, një mbrëmje, ku ndryshet nga njëra tjetra? Koncerti është... Duhet interpretim artistik. Ta. Duhet jesh më të gjithëshëm. Më shau, pa. Dasma është përgjësi shumë e madhe, sepse bën vaki... Thosë më knaqë që të duash. Ne gjithmonë kemi djersi të rëndasëm. Ne gjithmonë, unë për shumë, tani që e kujtoja të fuqin e madhe, sepse ne ishim dy këngëtarë dhe ishim një. Dy këngëtarë që këndonim gjithë kohës, dy zërshin. Dhe ka pas shumë raste që ata që e kujtojnë, ka hargjua ka shumë adrenalin sa duja një orë të në lidhja vete në bas dasme. Në atë kuptimi që isha komplet në atë botën tjetër që vazhdoja bet dasme, në këshu, është përgjësi e madhe, ti thua këtë duha ka që lekë, a e të beson ditë më të bukur jetës vetë, e ti të shkoshin gjirur i lodhur i muze që farë.
Shumë s'po bëjnë dasma fare. Janë bërë, jo, janë bërë pak krahinor, përmetin me përmetin. Kjo zona e fjerit marrin të tyret, sepse kam më tani 5 këngëtar ose 5 këngëtar, 5 ustallar. Tani janë bërë gjithë njështra, se nuk kam mungesë informacioni. Dalën atje, moj tekst e shkuali, kipin makinë mësojë deri këndon dasëm. Dhe nuk, pa ofenduar dhe pa kritikuar njëri, nuk kam më të bëj karakterin e këndon si që është. E bën si do vetë ai dhe mbaron. I parafërsohet që i ka shtu dhe kalon. Sa ne kemi qenë shumë radikal në interpretim të këngëve. Lezi ka qenë profesionist nga më të mirët që unë kam njohur, që këngën e luan si që ka bërë ai që e ka prodhuar. Dhe ne kemi qenë partizan të këtyre gjërave, nuk dinim kur nga ritmi, nga intonacioni, dhe asnjëherë të luanim këngën labe ta luanim çame. Apo çame ta bëjmë muzikare. Do të thonë Lezi ka qenë ata dim që kur luante koç dhe tingullin bukatur luante koç. Dhe kjo më jepte, më kuptove? Është pak. Është pjesë teknike. Pak e vështirë, teknikisht. Ti bish muzikar, ti bish muzikar, ose Lezi ishte detajist dhe mund për këtë pëlqeja. Dhe ne meshim ndasëm vesh vetëm me sy. Nga që kemi dhe çik të diferencën, jo të madhe, por thjesht jemi rrit me këtë edukim. Këta që kishin dalë para nesh, normal, këse Alketi ka eksperiencë shumë më të madhe se mua, sigurisht ka dalë më përpara dhe ma thoshte gjithmonë këtë. Pa përshirë se edhe unë e kisha vetë, si kujdes, po ma thoshte, që ki kujdes mos dil nga... Ustaj, për të kuptohet, njështi, për të kuptohet, që një gjë, kam pas klarëti që kam dëruar, dhe dhe thoshe, ti e shumë i mirë, dhe vërtet janë shumë të mirë. Por ti po e nget një Ferrari, në një fush aviacioni, dhe ti bënë që të duash aty. Po po të futu në blinda, ti përplasesh. Që dhe thot, po ta bërë si që originali, ti djersin dhe. Nuk e bën dot. Prandaj studio atë, atë që jetën më ndërrim të bush, që të dalësh atje. Është më shumë fanatizëm i mirë, do me thëmë, për traditën. Pa. Klasim. Sepse, duke qenë Balkan, neve kemi që këto huazizmat, jo, një trill më tepër, jo, një qakatur më tepër, po flasin që unë muzikore, mi po në jërë nuk më mirë më thjesht, të më aqë si që është bërë nga një vjetër, që po themi Laveri ose kush ka qenë. Edhe identifiku si shqiptar, kjo është gjithë ideja. Sepse janë huazuar shumë, më beso ketin që ka filluar po i birë klarinetet si kur janë nga Janina, për Peloponezi, si kur janë ku një gjonë. Se, a këllë është labë, është labë. Ne kemi perla, në faktë. Ne kemi 5 nota. Ne kemi 5 nota në labëri. Në vërtet, në vërtet. S'kemi 7. Po thaje diçka të ndërpreva? Jo, oke, ishe në të njëjtë në linjë. Bëjmë pak pushim me, se kemë nevojë për reklama. Pa tjetër. Bëjmë pak pushim, pik paku i kthehemi prapë shumë shpejt. Margarita, na kthejmë prapë në 2012-ën. Kjo dhëtë albumi parë, do shëtë 2004, 2005. Pse erë da ka ishë? Klipi kur është bërë? Atër është bërë. Atër është bërë, oke. Që kam shumë brapa. Kjo është i klip që... Kjo është i këngë humoristike e vjetër. Po që është Goxha e dëgjuar. Goxha e dëgjuar është bërë nga këngëtarë të tjerë. Unë jam inspiruar, këtë këngë e kam dëgjuar nga grupi Malakastrës, në një katedrale në Francë, një grup koral francez operistik. Dhe jam munduar të i kopjoj të gjitha zërat që ata kanë luajtur. Grupi Lapë këndon të Lapëqe, dhe ata bënit dhëmë papak i kuartet zërash mbrapa. Dhe po ti të shikosh detajt, ajo është totalisht me ato zërat që unë i kam kopjuar nga ta dhe i kam edhe tu. Klipi pasaj është një magji që unë sa e shofë qesh, atë gomarin atje që aji këmiku im quat Muzaffer Abedini është nga aktorët më të mirë të qytetit me Malia, është spontan, është aji si quditëshëm. Ati buron umor në shpirt, në mënyrë, në interpretim. Dhe po të vëshërëm të tre kolaje, e ka marrë aktor kryesor. Dhe ka funksionuar mirë. Shtima. Lenca, i rria aty? Po të shiko, të tërgoj një story. Në që se është kjo përdu është faqo? Kjo pjesa këtu? Ja, na është faqo, duke ngrën. Duke ngrën këtu, dhe që në ishim brapa, dhe kjo, e kjo që i thërë, të futa i kokë pangur, i këtu tje. Se ishë spontane, është ti madhe, gjirasë të përshëndesë. Kujtime të bukra janë shumë, kjo është magjia e këngës dhe e klipeve për fatë mirë që mbesin edhe vazhdojnë edhe dëgjojnë. Kush është kënga më e klikuar që ju keni?
është kolazhi që kemi bërë xhiruar në Divjak, kolazhe ka ajo, kolazh dasme, është të pagu ta bëjmë djalë. Që të më krenoj shtëpin. Nipi mirë gjatë në dajon ka xhaxhaj urtësin. Është tekst që unë kam shkruar vet. Dhe që është kërë klikuar. Po ta shikosh është dajo një magji folklorike, të gjitha janë me 3-4 zëra sipas mënyrës, se unë jam fanatik në marrëdhënien e polifonisë, gjithmonë të rritet të 3-4 zërë që i këngëve. Tani po punonin për ndonjë gjë? Në dhjetor zëra, nëse moj ku erdhe Tina, është dialektore e Tepelenës, po e zonë gugja dhe ajo është i kolash. Këngë dasme, besoj se është po thuaj se e njëta gjë e gjithë kolazheve, tani po bëj një, jam duke bërë një këngë të, me tekste Petit Rukës, të ndjeri Petit Ruka, të madhët artistë nga Tepelena, ka një tekst të çuditshëm, që mua saj kam parë, më ka dhënë magji, më duke si kur ato fjali thot çdo njëri që ka ikë nga Tepelena. Erdha në Tepelen, të drejtoria e erave, një traj pa dukshëm, më ngriti mbi lumë. Erdhe tha vjosa, sa po më shë. Tretet si gruaja pranë burrit me gjumë. Është një magji. Shumë e bukur. Unë kam muzikuar, po e orkestron Niki në shtëpi dhe për pak do ta nxjerrim domethënë. Është baladë, nuk është popullore, është gjë tjetër. Do të jetë besoj para verës apo jo? Patjetër, patjetër. Kam edhe një këngë fetare sepse ne jemi bektashi. Unë jam nip stërnip i një mekami në përmet në bubës përmetit. Stërgjyshi im domethënë ka qenë shërbyes te ka i mekam. Unë do ta kisha bërë pari të këngën, po e bëj fundi, por e kam nisur se do ta bëj, do ta nxjerr para datës 15 qershor. Aty bëhet ajo festa e madhe që mbiten gjithë krainat aty dhe festohet dhe gëzon. Përmendë Nikin dhe besoj publiku një pjesë e mirë e tyre e di që është djali i cili është tashmë një muzikant shumë i zoti, kështu që është dhe bashkëpunëtori juaj i bie. Po, po. Niki ka studiuar për piano. Jo në shkollë, po privatisht, e ka shumë pasion muzikën, duke ndetur me ne, me qunat, qi vogël, e ka kuptuar se të thotë pjesë muzikant. Do të thënë edhe, është bërë paka shumë, si natyra ime, ka filluar bjetë gjitha veglave, në dhomën e ti nuk kalon dot, se ka loj rakesh, kitarash, aparaturash, ku diun që ka bërë atje, dhe që kur hapem, dhe më nga të kaloj, ba. Po tani, aty ku funohet, nuk ka. Ate mi, kur bërë një prova, si funksionon? Blidheni diku. Në momenti që është bërë një këngere, pra do duhet të përpunohet edhe të vi në vi. Po, Alketi është aji iniciatori gjithmonë që në mbleth, që është kjo këngë, duhet punuar, ajde shkojmë bëjmë provat, edhe tjera, tjera. Blidheni diku, vazhdojmë provat atë këngën, e marim shtruar. Gjithmonë me mirë kuptime, që të ashtë i provat në njëherë. Zjasin, edhe zjasin. Zjasin. Së mund të kalojnë një gjë, ashtu? E, absolutisht, po. Edhe, por që e galim shumë një më të shumë. Ikën, është edhe arbitim në të gjithë në ko, edhe punë gjithashtu. Mirë, shkëputemi për një tjetër videoklip, edhe pastaj do të kemi edhe muzikë në studio, apo jo? Pa tjetër? Se s'ka kuptim djemë të vjozës, mos t'a këndojmë pak sot. Po komentohet nërkon, tira në të re është bërë, pa me dhe prerë në kartë moneveve, që duket që i takon një dekade gëgja të shkuar, apo jo? Kjo është një këngë që është shkruar me idenë, kjo ka një postulat, ka qenë diku një shprej, më falo goci se konë një minutë, më kuptonë, dhe kjo ka qenë ajo indicia që është bërë kjo këngë, më kuptonë? Dhe unë e kam këtë fyrës vitet 80, pra ne kam hënë serenat 1980. Atë dit, atë kohë, unë kam qënë tejet i me atë motorin e vjetër, më zë, me, kemi qimë përma cowboys, këpuc të kemi qimë në marë. Motori i uti ndërka? Motori i uti ka qimë? Jo, kësë është i motori, im është i një autoshkollë, e kështë dikush, unë ka motor tjetë, dhe kështë modeli vjetër, më zë, e 75. Që se shikojmë aty, hajo vajzën me përparë se është gjithka e këthyrë aty, atë zinë gjirë, atë farat, atë rikujtime atyre, kërave që qënë të rinjë të bordurat. E që këngë humoristike që unë e duha shumë.
Tham që janë mbi 40 e ca videoklipe të cilat ndër vite kanë ardhur për publikun të formave të ndryshme. Pra, jo domosdoshmërisht muzikë popullore, dhe kjo e ka bërë edhe diferencën tek. Sigurisht që pjesa më e madhe ju identifikon, me kolazhet edhe me këngët. Në fillimet tona kemi kënduar muzikë rock. A të doja të thëja, ndaj dalova tek motori, se dhe pamja jote Alket nuk t'jep fare për shtypin e një këngëtarit të muzikës popullore. Pyetje që më bën gjithmonë. A pra. Nuk ka pas kënduar rock dhe nuk e di momenti që e ktheva më njëherë sepse pash që në atë kohë që ne këndonim rock nuk ecte muzika rock. Dhe më thënë, ishte një farë kompromisi apo çfarë? Thjesht një ndryshim imi që unë e bëra më njëherë. Në çfarë vitesh jemi tek muzika rock? Muzika rock unë kam bërë në Akademinë e Arteve, unë kam kënduar me gitarë. Kush je brezi, po. Kush është një bashkëshëtar, je gocë ose çunë, mund më mbaj mund shumë miqin e bënim serenadë gudinat e gocave tër natën. Edhe me Malia po ashtu, me serenata në Slumit ose te gjimnazi ose ku nëse çfarë ato gjëra. Pastaj kur kam qenë me grupin Ali Pashte Pelenës, se dhe atë grup kam qenë pjesëmarrës. Aty filloi që po filloi të këndonin me popullore, ëh. Se vinim për dasma. Pastaj me grupin me Djem Djem Vosës, neve ishim një nga grupet që performonin të gjitha llojet e zhanreve. Të gjitha. Domethënë tek ne, unë mbaj mend që kur thonë ne muzikë të lehtë, të gjithë shikonin që po bëjnë ta. A shikonin me një skepticizm që ne këta popullor. Pastaj kur thonë që ne bënim magjirat, që rallë si ne i bënte në njërin atë kohë, dhe pra ne morëm ka që më vru, makni të eshin. Lenci është bërë nostalgjik ta ne. Ku humbe? Qëfar po kujtoje? Lenci më është e vërtet. Pa që ishe duke. Të gjithë thoshin sa mirë. Ka që një grup që kemi bërë. Po mirë, nëse do kishe vazhduar me rockun, ku do ishe ta ne? Ke menduar në njëherë? Ose ti rikthesh qoftë edhe për një tërheqje vëmendje kështu ndryshe, do të bëje sa rock? Jo, unë luaj, vazhdoj në shtëpi, luaj me këndoj me kitarë kur jam për shembull, shkoj në plazh. Jo, e ka thënë të dalësh në publik me një këngë totalisht ndryshe. Nuk e di, po ndoshta paragjykojnë. Sepse njerëzit shikojnë atë popullore, kanë mësuar me atë linjë. Këndoj ky për shembull, ky popullore bën muzikë lehtë, më kupton? Ata kujtin çka kam unë në shpirt, se normalisht kanë këtë konfiguracionin që unë jam popullor dhe e kam një plan, një kam bërë ju duhet me Nikin. E, të duhet, e, nështë ta Niki mund të të bëjmë barë për... Kam bërë ju duhet me Nikin, atë dhe unë mos e lërë birë, nuk e di në keni parë, është një balade muzikës letë, ka në mesaj që unë i them t'im birë i mosik babë, rikë tu atë dhe këte dhe teksti është që Niki më thotë atë dhe u po më mbytë, kur beti do më rritë. Është një marrëdhënie që po ikën shqiptarët, rinja po ikën, nuk kanë shpresën. Tematikë sociale. Tema sociale aktuale, dhe që e doli shumë e bukur dhe që më jep një trishtim kur e dëgjoj. Si që është realitetin në fakt. Shqyra imi nuk e ka ndër mantiki që këshu. Jo, mirë, e kem bajtur këtu, pra ishko se i ke gjetur edhe talentin se ku duhet të investoj, s'ka pëse të largohet, pra ishko se e ka gjusë në punës gati, për fatë mirë. Ndryshë nga koha që ju e ke një njësër, ma do mundja, që të duhet të njësit nga zero, gjithë shka. Ndërko, vetëm një djalë, ke? Lenz? Pjesa jash muzike? Bashketon. Unë tashmë jam fejuar, jam artuar. Okej, baba e ndë? Jo, akoma. Jo, okej. Po pyes, sepse profesioni juaj nuk është shumë e letë të... E dim që nuk është e letë të kesh një artist në familje. Kështu që ma do mund t'i Alketi e di më mirë nga gjithë, si me eksperiencën më të gjatë në martes, pra do i kësh me muaj. Do largohesh, e tilë është puna me grupin, me qunat, kemi koncerte. Unë ka pas përkushtimin familjarë që nga ime më dhe i matë, i më vla, më ka në gjithë më zotë të lirë. Dhe nuk më ka mungua liria asë në familje. Unë jam akoma i lirë, vazhdo t'jemi lirë dhe nuk më shqetë sona pjesë dhe jam shumë mirë. Po, se ke patu mirë kuptimin, pra? Pa, tjetër mirë kuptimin, sepse normal, po se mirë kuptimin, fëllën probleme pas taj, po unë, në ajo pjesë jam shumë i lirë, jam shumë i paqëm me mardhenjët e mija, jam rehat, punoj, kompozoj, orkestroj, nuk më lënë, nuk më thonë pëse o vënove ku je, që farë bënë, kjo është i merite dhe bashkëshorët e stime që nuk më thotë asë njëherë që, ej, që po bënë. Mun për e të sotojt e djalit, që tjetë gjithmonë të ketë kujdes, në mardhënje që të kryoj në të ardhme, sepse duhet të respetoj, këshila i me parë është, të thosh bashkëshorët e shoqës, mikesh, që mund të kështi, më respeton nënën dhe babën, që janë të parat, sepse duhet, pa ta nuk ka jetë,
do më thënë, nëse zdo kisha një nën dhe një bab, që më kanë shtyrë mbrapa gjithkohon për të bërë si që jam bërë tani, dhe tim vlajnë, nuk do isha bërë. Se pak se do merte jeta. Për shumë, mama ime, ku kam ikë në lice, për shumë, kanë punuar një rogi këtë për mua dhe tim vla, në kone në Verhoxhës, që të merë. Vla ishe në koqë në shkollë, elektrike, unë isha në lice për muzikë, dhe gjithë rogat do shimë bajtur. Dhe ja di sakrificën, ose për shumë, për të bler vegjat në kone që ne kishim, do një të bënim gjërat më dhaja me ëndrat, unë nuk më kanë thënë kur të duen lek, po, i blije. Më kupton? Dhe, do më thëmë, familja është boshti i të gjitha gjërave, dhe duhet që të gjithë gratë artistëve, ose të dashurat, ose duhet të mirë kuptojnë një artistë. Duhet të mirë kuptojnë, sepse nuk janë të gjitha në fushën e artit, po duhet të mirë kuptojnë. Pa abuzuar në marrëdhënie të tjera, kuptohet? Absolutisht, brenda të shëndetshmes. Artistët janë të bukur, kanë një shpirt të bukur, kanë një shpirt të madh. Artistët falin dashuri, falin emocionet, duhet të lënë të lirë në mënyrën e tyre të modeste, domethënë. E kuptoj, po kur janë të dy artistë si bëhet? E kanë mirë kuptimin, siguroj që kanë mirë kuptimin. E kanë mirë kuptimin. Është disi pak më lehtë se kuptohemi në fundit, edhe çdo kush, si thuash, shkon në atë punën e vetë, normalisht jemi gjithë kohës duke shkruar ose duke... Ju vetëm për muzikë flisni tani, ëh? Sigurisht dhe gjërat tuaja personale, po për aq kohë sa kuptohesh edhe në krahun tjetër? Muzika nuk në ndajt, në fakt. Gjithë kohës, sidomos në studio, bashkë gjithë kohës. Kur je martuar, ke përdasëm? Ua... Ke kënduar, ke martuar gjysmën e dynjasës, ke përdasën për vete? Te Pelin me Malia, në Malakastër, në Fier, deri në Tiranë këtu, nuk ka shpi se ka pasur ratin tim, adi nuk i kënduar. Dhe vetë s'ke përdasën? Dhe vetë s'ka përdasën. Edhe ka shumë muzika që nuk bëjnë dasën. Së ndajtë përse, kush ka kënduar në dasën në tënde, do më thënë? Ja, për shumë, së marrojtë s'kina kush martuar Tasterisi i Alipashës, që kemi që grupi para tërë. E ka bërë dasën të Einten, sepse atë ishte e jashtëzakonshme të bëhet dasëm mes javë, në kohën... Pa, është unë e djela. Gjithë në djela, është për dasëma. Dhe që morëm një Tasterisë të nuk nga përgjigje në momentin, sepse ishte e rrje dhe u qua dhe nga nusë, e rrje nga Tasterisë dhe bëni ma engë dhëndri me ne, dhe përgjohet a engë në më thë këshu. Okej. Apo si e një akoma ke për dasëm? Jo. Jo. Akoma. Jo. Të bëni u kështu, dhe më kjeqën ka një nga problematikat e të paturit urin artist. Dasëm vetë nuk bënë. Unë kam bërë ditindjen si dasma. Aja tjetër gjë dasma. Po je në kohë, mund ka bërë një ceremoni. Ti ftosh 200 vetë në ditindjen, nuk është pak. Ta, në fakt. Mirë, ta lëm publiku në pak muzikë, edhe ne bëhemi gati, sepse do duhet të ndryshojmë sa gjëra këtu në skenografi, dhe emisionin do të mbyllim me muzikë, kështu që unë s'do ke mundësi t'ju falenderoj më, do të mbyllni ju, dhe po përfitojnë nga rast të bëjt tani, shumë e kënaqur t'ju kisha në studio, edhe uroj të shihemi për sëri. Falemderit, u kënaqur me shijuar bisedën. Falemderit juve. Është një moderim jot i mrekullueshëm, sepse ndjeve të mërat. Falemderit. Unë vi prapë nëse për të duash t'i s'ka si për. Shaka për t'i shakas. Për mua është presi që për mërë. Falemderit për t'esën i më mrekullueshëm. Falemderit. Pak muzike me tani, kthehemi pastaj për live në studio. Mamaja që kazakon në vëndërbe E gushtë langusht të ndëron në vëndërbe E mamaja që kazakon në vëndërbe E pasat të bëjmë moj dasëmo Dasëmë lili dasëmo E po do martojmë moj djalino Hadë moj më të mirino E pasat të bëjmë moj dasëmo Dasëmë lili dasëmo Dasëmo, e po do martoj më djalino Hadë moj më të mirino Muzika
Ti bërë bat pale palo dhe ndërbe E pale pale në kanister dhe ndërbe E me zënë dujtë që paris to dhe ndërbe E me florin dhe të urmiso dhe ndërbe E përso të bëjmë moj dasëmo Dasëmë lili dasëmo E po të martojmë moj djalino Atë moj më të mirino E po sot të bëjmë moj dasëmo Dasëmë lili dasëmo E po të martojmë djalino Atë moj më të mirino Djalito, o dajo Që më rëtive më djalito O dajo E më rëtrimi do mosto O halo E më rëtrimi do mosto O halo Tinga i skënder bi u Ohalo, ti nga ju skënder biu qo Ohalo, të naroj sa malito Odajo, të naroj sa malito Odajo Nëna se flamurit që ti puthi dorë